Hakidoku ka studuar për informatik e aktualisht jeton e punon në Itali së bashku me bashkëshorten dhe dy fëmijët. Ishte viti 1997, kur një dit, teksa i shkonte në pun, u përball me një aksident me pasoja të rënda. E që nga ajo dit, ai do duhet të ecte në një karrike me rrota. Shumë kush do t'ishte dorëzuar, por Hakiu jo. Ndoshta, askush nuk e di se sa i fort është, deri në momentin që të jesh i fort, është e vetme rrugë. Në 2012-ën ai mori pjesë si përfaqësuesi i vetëm i Shqipërisë në lojrat paralimpike të Londrës, e më pas, në maj të 2015-ës, ai theu rekordin e parë Guinness. Ai vendosi distancën më të madhe të përshkuar nga një person në karrike me rrota, duke përshkuar plot 121 kilometra brenda 12 orëve. Në shtator të 2016-ës, ai arriti të zbresë plot 2176 shkallë brenda 60 minutave, duke vendosur kështu përsëri një rekord Guinness. E ja doli të thyje rekordin që vendosi më parë për 3 vite radhazi, duke arritur kështu 5 rekorde botërore. Më i fundit është ai prej 2917 shkallësh të zbritura brenda një ore. Cila ishte shtysa juaj për të vazhduar më tej një rrugë plot me sfida? Faktikisht e mora në një mënyrë pozitive, nga që nuk isha zgjidhje tjetër, edhe mbas lindjes që më lindi djali, mora një përgjegjësi shumë të lartë për veten time që të jem autonom sa më tepër për t'i dhënë ndihmë fëmijës tim për të edukuar fëmijën tim siç duhet. Edhe në kur kisha pengesën nëpër shkallë, fillova të ulja vetë që mos i tregoja fëmijës se shikoj ka një pengesë dhe nuk është e paralizueshme. Ju në 2012-ën keni marrë pjesë si konkurrenti vetëm i Shqipërisë në lojrat paralimpike të Londrës, por a kishit ju mbështetjen dhe suportin e duhur për të marrë pjesë në këtë eveniment? Wow, 2012 ka qenë, të them të drejtën, një histori si për mua, si për familjen time, si për kushdo që më ka vërtet, se më ka dhënë një sostenje shumë të rëndësishme. E para si atlet, e dyta si me të thënë drejtën i kemi dhënë një nder Shqipërisë për herë të parë në lojrat paralimpike. Ka ndodhur ndonjëherë që ju të pësoni një dëmtim gjatë stërvitjes apo gjatë provave tuaja dhe a keni menduar të ishni dorë në ato momente? Aksidenti kam pasur me të thënë drejtën duke rrëzuar për shembull nga shkallët ose duke rënë nga biçikleta, kështu që to më tepër të jap më tepër nga angazhim që të bësh diçka më tepër, kështu që është e vështirë që aksidentet gjatë sportit të ndalojnë aktivitetin. Ju keni zbritur 10 rakulla, mijëra shkallë, qindra kilometra që keni ecur, 5 rekorde Guinness, por cili është synimi juaj i radhës? Të realizoj kulmin më të lartë që ekziston në botë për sot, Burj Khalifa që është në Dubai. E ju gjatë sfidave ose ecjeve nuk përdorni doreza. A nuk do të ishte më e thjeshtë dhe më pak e dhimbshme nëse do të ecni duke përdorur këto doreza? Dora ime është këmba ime, okay, dua ta dëgjoj këmbën ku eci. A keni ju diçka që do doni ta përcillni tek të gjithë ata që na shohin, një mesazh ndoshta? Negativitetin ta mposhtim në të gjitha mënyrat. Pikërisht këtë rezaton dhe portreti juaj, pasi gjithmonë ju shohim të qeshur në çdo foto apo video. Të falenderoj shumë për këtë mesazh dhe që ishit sot me ne në këtë intervistë të shkurtër. Unë do doja që Duart Rokitja të vazhdonte për gjithë, për shëndetjen, forcën, motivin që ti e solle këtë njeri për balë nesh. Këtë do të koja dhe unë, në Duart Rokitja shumë të madhe për Hakiun, sepse aji është një provë që sa më prapa të tërheqë që gjetën në hark, aq më larkë do të shkoja jo. Shumë e vërtet, shumë e vlerësueshme, edhe mënyra se si e kishe realizuar ti, është e pëlqyeshme, komunikimi aty, ndërsa i drejtoheshe në lidhjen Skype, ishte pak mungonte. Pra ti shije diku nga prompteri, por e lexoje pyetjet, pra nuk e kishe një bashkëbisedim. Jo, pyetjet nuk kanë qenë të lexuara, pyetjet kanë qenë nga unë kisha një ekran ku shihja Akiun, sepse nuk mund të kthehesha me kurriz nga kamera dhe prandaj sytë e mi shikonin drejt. Në asnjë nga performancat e mia, as tek procesi, as këtu nuk kam pasur prompter, gjithmonë kam folur vetë. Dgjoj, nuk kam ndonjë gjë të keqe të kesh prompter. Jo, dakord, po. Mendoj se është aftësi që arrish të arrish të sillesh, domethënë kur e ke përballë, si do dukesh. Kjo gjë do të stononte pak aty, megjithatë kjo vlen, domethënë si material, si histori, un personalisht të shikoj në një nga emisionet sportive. Të angazhuar me kronika, por që kjo do të ishte në rastin tim një sugjerim. Në qoftë se do të pyeste Manushi, Glenti aty
unë do të sugjeroja emrin tënd. A mund të ashtyp të jeshile për një kontrakt të sigurt në Top Channel? Për sonte jo. Unë mendoj se kam treguar me gjithë performancat e mia që jam me aftë të bëj të gjitha fushat, si gazetare në teren, si ato të prezantimit, ashtu edhe kronikat përmes kësaj që sola sot. Ok, me që bjeta, unë si publik i thjesht në këtë rast, ishte shumë mirë, më mbajti frymën, si më thënë, për ta parë atë, duke u larguar nga çdo anë profesionale defektet të vogla, të tipit, pse nuk e pe në sy, që vlerësohen sot, sepse edhe ti ka një kronike, është e mirë, unë do t'jap një shile që ti t'kesh mundësi në qoftë se do marrë 50 shile për të bërë performanse dytë sonte. Bravo! Faleminderit. Historina Akiut, kush bën gazetari në këtë vend, nuk e dëgjon për herë të parë tani. Akiu është nga ato shembuj që vazhdimisht ne kemi sjellë. A unë pash për herë të parë? Patjetër. Ka qenë, ka qenë për kronika emisione e ftuar. Pra, tash kush bën gazetari, pra ne që jemi marr, unë për shembull Akiun e kam intervistuar dy herë. Një herë kur ka qenë këtu, një herë kur përfaqësonte Shqipërinë e Italisë sepse atje stërvitet. Okej. Po kjo nuk ka një rëndësi fare. Tani ne vim tek niveli publikut ose tek standardi profesional. Ajo gjë që unë realisht do doja të kuptoja, përveç pjesës empatisë që ti thret tek publiku, tek audienca, pra ti i thua dëgjose fuqia karakterit, dëshira për t'ia dalë përpara, shprehjet metaforike tërhiqe se më shumë do të shkosh përpara etj etj, funksionojnë, por jo gjithmonë. Pastaj kam përshtypjen që ty do të duhej një portofol pak më i qartë i punëve ose i arritjeve të Akidokut. Jo se nuk ishte kërkim, jo se nuk ishte. Unë mendoj që do duhej pak më shumë. Çfarë? Puna jote me, pra në terren, në fushat sportive, me pjesën tënde të, në pjesën interaktive, pra të angazhuar, ishte shumë më e mirë se kjo që pamë. Unë mendova që sot, duke qenë se është një mbrëmje shumë e rëndësishme, të mos vija thjesht me një show që ka vetëm spektakël, por të vija me një mesazh shumë të fuqishëm duke i dhënë më tepër peshë kësaj finale. A doje mesazhin ti a ke arrit në parametër gjykimi profesional, si mendoj unë që rrit ti, ishte edhe tjetra. Mund ta vazhdojmë ta bëjmë më tej në fazën tjetër. Jam e bindur që mund ta bëj. Lona Medit. Klea, mua më ke pëlqyer në çdo herë prezantimi tëndin. Po, ti me sinqert, në kokën time, për një njerëz që dua të punoj në Top Channel, kam të dhëna të tjera edhe pëlqyeshmëri të tjera. Realisht mos e shih shumë personale se sa çështje gustosh dhe shihesh. Domethënë përgëzoj për gjithë punën që ke prezantuar deri më tani, nuk të jap jeshilën, vetëm për arsye se kam. Nëse mund ta di, nëse më lejohet, mund të di cilat janë këto preferenca të tjera, cilat unë nuk i kam. Unë mendoj që do marim kohë, se deri në fund të spektaklit do e kuptosh ti dhe të gjithë, se qëfar vjerësojnë më shumë, pa tjetër dhe këtë që solë dhe mesajin që the. Por, më vjen keq. Medi. Atëherë, Klea, si që dhe e në e tha, Hakiu është një personaj tashmë i ezauruar. Do doja të vije këtu për paranesh në këtë finale, me diçka të pa ezauruar, e para, e dyta. Në të shkorën, ke sjell nga terreni materiale shumë të mira. Edhe ti... Me të falë që të ndërpres, a disa pun ose personajet njëri tjetrit ne përsërisim ndër vite? Po, e. Kjo së është asgjë... Ose mund t'i gjesh një këndë. Por, për këtë finale... Një këndë tjetër. Këndvështrimi është tjetër një histori pasaj. Dhe ardhja duhet të vije me diçka tjetër. E kam të pa mundur të votoj për ty. Në regu, faleminderit. Gjithë mirat. Mirupafshim.